kur mbetet pak më shumë se një muaj nga zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, kryu i prezencës së OSBE-s në Tiranë Vincenzo Del Monaco thot se është i panevojshëm për shkallëzim i tensioneve mes palëve. Në intervistën dhënë për News 24, ai vë theksin tek programet e partive, pasi sfidat sipas tij të Shqipërisë janë të mëdha. What matters more is the substance. Ai që është më i rëndësishëm është thelbi, është përmbajtja e programeve politike, pasi Shqipëria do të ketë një sër sfidash që do të duhet të trajtohen dhe në të ardhmen. Mendoj se tensionet politike janë mjaftueshëm të larta dhe nuk ka nevojë për përshkallëzim të mëtejshëm. Tensions are already high enough and do not need a further escalation. Del Monaco thot se vëzhguesit e OSBE Odir do t'i kushtojnë një vëmendje të posaçme fenomenit të shitbljerjes së votës në zgjedhjet e 25 prillit. And there are other important provisions in this sense. Në këtë kuadër ka edhe dispozita të tjera të rëndësishme. Është rritur roli i policisë në zgjedhje, përfshirë edhe pranë qendrave të votimit. Veprimtarinë në qendrat e votimit do të mbikëqyren me kamera. SPAK-u do të ketë rolin e tij. Patjetër që këto fenomene do të jenë në fokus të vëzhguesve të Odir. Në fakt, Odiri ka theksuar në mënyrë të përsëritur rëndësinë e hetimit dhe të ndjekjes ligjore të shpejtë të pretendimeve të mundshme për manipulime apo për shitblerje të votave. Vetë prezenca dhe OSBE-ja vijojnë të vëzhgojnë nga afër disa prej zhvillimeve që kanë të bëjnë me çështje gjyqësore, po përmend vetëm një prej tyre, atë që po zhvillohet në gjykatën e rrethit gjyqësor Dibër. The one taking place in the Dibra District Court. Prezenca e OSBE-s ka dhënë kontribut të veçantë edhe në reformën e drejtësi. I pyetur për zbatimin e saj, Del Monaco thotë se mbetet entuziast, por racional. I am a rational enthusiast. Unë jam një entuziast racional që do të thotë se jam entuziast, por me këmbë në tokë. Shqipëria ka pasur disa arritje dhe rezultate të rëndësishme kohët e fundit. Të gjithë gëzuam në mënyrë të zëshme për kthimin në funksionim të gjykatës kushtetuese. Tani është koha të jemi të përqendruar te hapat e radhës, te gjykata e lartë, tek funksionimi dhe tek efikasiteti i makinerisë gjyqësorit. Of the judiciary machine.